Deputete, të nderuar deputet, konstatoj se në salë janë të pranishëm 111 deputet, kemi quorum, andaj vazhdojmë me pikën e tretë, zgjedhja e kryetarit të kuvendit. Në vazhdimet e seancës konstitutive, me 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15, 17, 19 dhe 21 maj 2025, subjektet politike PDK, LDK, Lista Sërbe dhe AK Nisma nuk kanë propozuar antar për komisionin zgjedhor për zgjedhjen e kryetarit të kuvendit. Për formimin e komisionit zgjedhor nuk pati quorum për vendimarrje. Andaj ftoj PDK-n të propozoj një deputet për antar të komisionit. Ftoj LDK-n të propozoj një deputet për antar të komisionit. Ftoj Listën Sërbe të propozoj një antar për antar të komisionit, një deputet. Ftoj AK-n Nismën që të propozoj një deputet për antar të komisionit. Nuk ka propozime, andaj lus deputetët që me ngritje dore të deklarohen për komisionin zgjedhor për zgjedhjen e kryetarit të kuvendit. Kush është për? Kush është kundër? Kush abstenon? Pesëdhjetë e tre deputet kanë dhënë votën për, kundër nuk ka pasur, abstenim po ashtu nuk ka pasur, ndërpritet seanca shihemi me 25 maj në orën 11 sërish.